Marrëdhënia ime me Ilir Metën është i ka kaluar 30 vjet, kështu që nuk është në një gare madhe midis nesh për këtë çështje. Mendoj që historia e LSI-s do të vazhdoj, pavarësisht që ndihem gjithmonë edhe më shumë mund të them fajtore për shkak të djegjes mandateve, për shkak të bojkotit të zgjedhjeve lokale, sepse sa më shumë hetojmë dosjen e inceneratorëve, aq më shumë kuptojmë, thash në këto dy tabela të një kompanie, po jo të 24 kompanive, kuptoj që janë dhe shumë para të paguara tek Partia Demokratike e Lulzim Bashës. Dhe kuptoj se si kompanitë e inceneratorëve kanë qenë, dhe jo vetëm kompanitë e inceneratorëve, dhe kompanitë koncesionare që fitonin tenderat e rrugëve, që fitonin leje ndërtimi, e shumë e shumë gjëra të tjera, kanë qenë sponsorizuesët kryesor të gjithë aksionit opozitar për ta dështuar të gjithë aksionin në funksion të qytetarëve shqiptar. Dhe mendoj që vizionin që kishte Ilir Meta për këto veprime jo vetëm të gabuara, por vdekje prurëse të opozitës në 2019-ën, sigurisht që më bëjnë mua përgjegjëse për të vazhduar, po themi, aq mundësi sa kam, këtë skem të inceneratorëve, që sot nga skema e inceneratorëve ne kemi dalë tek skema e pastrimit të parave nëpërmjet evazionit fiskal, të cilën ne e lexojmë në raportet ndërkombëtare, të cilat kushtozojnë Shqipërinë, të cilat largojnë gjithë bizneset shqiptare të ndershme, duke pas parasysh që përdorimi i parave të pista në këtë skem nuk sjell gjë tjetër vetëse çështja e 25 korrikut do të jetë një nga datat e shumta që ka në gjithë historikun e saj Lëvizja Socialiste për Integrim, për të bashkuar në dhe për të krijuar një strategji afatgjatë të opozitarizmit. Por jo opozitarizëm thjesht për të përfituar politikisht, por një opozitarizëm për të kthyer normalitetin, llogaridhënien, sepse ajo çfarë po ndodh sot me skemën e inceneratorëve, ku ne kërkojmë, kemi në kërkim Klodian Zotën dhe Stela Gugallin, dhe qeveria shqiptare vazhdon dhe paguan para për ditë në këtë llogari, nuk mund thuash që funksionon llogaridhënia, nuk mund thuash që funksionon sistemi i drejtësisë, nuk mund thuash që funksionon institucioni, funksionon shteti. Prandaj dhe them që 25 prillit do të jetë një etapë re e cila fillon dhe formatizon të gjithë skenën politike, jo vetëm opozitare, por edhe skenën politike për krijimin e mundësive dhe përfshirjen e shumë njerëzve të rinj që vijnë nga bota akademike, të rinj dhe të reja, nga emigracioni, pra shqiptar të cilët kanë pasur sukses jashtë vendit dhe duan të marrin një përgjegjësi qoftë politike, qoftë edhe kombëtare për ta rindërtuar dhe për ta rikthyer në normalitet, sepse çështja e integrimit evropian të Shqipërisë është çështje jetësore për ne, sepse e vetmja mënyrë për të ndaluar atë çfarë ndodh në Ukrainë sot mund të jetë nesër në Shqipëri. Ne dimë shumë mirë që sjellja e forcave ruse në Beograd, shumë afër në rajon, në një numër të madh, rrezikon jo vetëm stabilitetin në rajon, por rrezikon edhe qëndrueshmërinë e Shqipërisë. Dhe ajo që ne themi që në një të ardhme do të fillojmë të zbërthejmë dhe Open Balkan. Çfarë është Open Balkan? Open Balkan është skem financiar evazion fiskal përsëri, por që do të bëhet në kurisë të shqiptarëve me kompanitë serbe. Pra, të gjitha këto janë hapa të cilat kërkojnë një solidaritet të jashtëzakonshëm. Politik, mediatik, shoqëri civile, edhe qytetari thjesht. Gjë që mendoj që është e domosdoshme. Për këtë duhet pyesni Ilir Metën, se ka edhe ca ditë në duket, ka edhe 21 ditë. Kështu që